Trajneri i ri i vllaznis në basketbol për meshkuj, kroati Jeronimi Sarin, ka nisur tashmë stërvitjen me ekipin duke munduar të bëjë më të mirën për të. Natyrisht që në rallë të parë do mundohet të fusi det e tij në mënyrën e lojës për disiplinën dhe taktikën. Në të parin prononcim të tij pas mbërritjes në Shkodër për televizionin Rëzafa, ai ka deklaruar se ka ardhur për të kontribuar, që ajo të fitojë të katërtin titull kampion rallazi. Came here to help the team. Arsyeja pse jam këtu është se ndikuan disa miqë të përbashkët që unë kam në Kosovë, miqë që janë vetë presidentit të vllaznisë dhe për këtë arsye kam ardhur për të kontribuar që të shpallet kampion. Kam punuar në ekipe me cilësi shumë herë më të larta se ky, por e kam pranuar si një sfidë timen dhe kam dëshirë t'ia dal me sukses. Po e njoh ekipin tim çdo ditë më tepër, por më duhet të njoh dhe ekipet e tjera rivale për të dhënë pasaj një mendim të saktë për garën e mëtejshme. Ajo që është interesante ka të bëjë me faktin se tre skuadrat pretendente për titull do të kenë tre trajnerë të huaj, sepse përveç Sarin tek Vllaznia, janë edhe dy malezes tek Tirana e Teuta. I pyetur nëse është një sfidë mes tyre, trajneri i Kuqebluve është shprehur: "Është shumë interesante, jemi tre trajnerë që vim nga ish Jugosllavia, megjithatë i përkasim shkollave të ndryshme të basketbollit. Shkolla malezeze nuk ka asgjë të përbashkët me mënyrën time të punës. Megjithatë jam i bindur se do të bëjmë të mirën e mundshme, që skuadra vllaznisë të triumfojë ndaj këtyre skuadrave të tjera pretendente." Kontakti i parë në ndeshje i Sarin me ekipin e vllaznisë do të jetë miqësoria që do të zhvillojnë ndaj një ekipi kinez që po stërvitet në Maltezi. Ndërkohë që debutimin e të parë në ndeshje zyrtare, kroati do ta ketë këtë fundjavë në kryeqytet me Kamzën.